Po, sigurisht për te mungesave, se sot realisht kishim 5 mungesa, sigurisht që ndikojnë ekip, por megjithatë për çfarë dhanë çunat në fush, jam i kënaqur, sigurisht që kishim lojtarë jashtë pozicionit, sepse ishim të detyruar për hir të mungesave, por megjithatë duhet të theksoj pak pjesën e arbitrimit, mendoj që pjesën e parë ndërhyrja që ndërmbrojtësit që nuk merret fare me topin është penallti në favor të Ignatias dhe pastaj marrja vendimit për anullimin e golit, pastaj nuk e di, jam pa fjalë. Mendoj që rezultati më i drejtë do të ishte barazimi. Sipas asaj si shkoi loja. Rastet ishin sigurisht me pikatore për të dyja, por megjithatë duhet i thurë elozhe portierit të Vllaznisë me ato dy pritjet në fund. Normalisht Vllaznia dihet, forca e Vllaznisë sigurisht që ka një ekip goxha cilësor. Në krahasim me ne sot paktën që ishim të gjysmuar, mendoj që zhvilloi një ndeshje të mirë, po dhe ne u përgjigjëm mirë me rastet që kishim. Ne kemi bërë rotacione të shpeshta tek kjo pjesa, por siç e thash sot ishin 5 mungesa, nuk janë pak 5 mungesa, ku 4 janë lojtarë të formacionit, dhe kështu që ishim të detyruar të modifikonim diçka. Nuk besoj që ndikon, sigurisht është një mësim që duhet ta kthejmë për mirë, duhet ta kthejmë forcë. Mendoj pastaj që shumë shpejt, sepse shoqëri që janë këto ndeshje të shpejt, duhet ta harrojmë që të kemi përballjen e radhës.